Gjykata e Durrësit kalon në burg vajzën që përfitoi me anë të mashtrimit 60 milion lekë nga i dashuri i saj virtual, me të cilin komunikonte në rrjetet sociale. E reja Nirtila Beqja pas disa vitesh mbante në distancë një histori dashurie me një bashkëfshatar, të cilit i ishte prezantuar me një foto false dhe nga i cili ka përfituar në vite shumën e konsiderueshme. Ka mohuar çdo akuzë për zhvatjen e 6 milion lekëve të ri me anë të mashtrimit 27 vjeçarja nga Manca e Durrësit, por gjykata vendosi arrest me burg për të. Në gjykatën e rrethit gjyqësor Durrës u zhvillua seanca gjyqësore për caktimin e masës së sigurisë ndaj shtetasës Enertila Beqa, e cila u arrestua pas denoncimit të Barush Ametaj, 31 vjeç, me detyrë përgjigjes i filialit të postës së Manzës. Sipas Ametaj, përmes mashtrimit dhe premtimit për martesë bazuar në një njohje në rrjetin social Facebook që nga viti 2015, Beqa e ka zhvatur plot 6 milion lekë të ri. Mundi djersës së vëllezërve në emigracion. Iri u ka rënë në dashuri me fotot e profilit të vajzës dhe zërin e saj, duke u përgjigjur çdo kërkesë të saj për para dhe ndihmë kundrejt tezës së saj. Në sallën e gjyqit, vajza që nuk ka asnjë lidhje me fotot e profilit të përdorur për mashtrim ka deklaruar se është e pafajshme dhe profili nuk i përket asaj. Pasi gjyqtari i seancës caktoi masën e sigurisë arrest me burg, prindit e vajzës kanë reaguar duke kërkuar drejtësi për të bien. Asnjë gjë, unë për këtë nuk jam ndjenjë fare. Mu policia më ka ardhur. Mbevasi. Mas hyn gjinaf me femnën time. Goca ime s'ka lidhje me Barush Amatin.